نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. Vëllazër të nderuar, xhamatlitë e respektuar, të gjitha falënderitë dhe të lavdit me të drejtë takojnë Allahut Dhul Xhelal. Është i vetëm dhe i veçantë, nuk ka zot tjetër përveç tij. Është Allahu, një tjetër nuk ka. Walhamdulillah që Zoti na ka udhëzuar, e na ka mësuar, e na ka drejtuar, edhe na ka bërë të dashur këtë din edhe këtë imam që ne t'i bëjmë shërbim këtij vatani tonë. Shumë selame dhe shumë salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për gjithë besimtarët dhe besimtarët, deri në ditën e madhe të Allahtarisë, dita e Kiametit. Për çka Zoti e shpëtoi Nuhun alayhis salam kur ju ndal anija në kodrën Gjudi. Për çka e shpëtoi Allahu Dhul Xhelal Musën që e qeli detin për hatër të thirrjes së tij. A e dini vllazni ku është? Sepse gjithë pejgamberët, edhe kur lexoni Kur'an, në secilën sure kur përmenden pejgamberët, nuk ka çore po taku jo me një ajet. Madje ky ajet është i përsëritur në të gjitha tregimet që flitet për pejgamberin. Ajo është U'budullahe ma lakum min ilahin ghayruhu. Adhuroni Allahun, o njerëz, nuk ka zot tjetër përveç tij. Çit fjalë e ka thonë Adem alayhis salam, e ka thonë Nuh alayhis salam, e ka thonë Ibrahim alayhis salam, e ka thonë Musa alayhis salam, e ka thonë Isa alayhis salam. Edhe këtë fjalë ka thonë Muhammedi alayhi salatu wassalam. Për këtë arsye kur erdhën në Medinë, i po jahudit duke agjeru këtë ditë, tha pejgamberi Zotit e hakku bi Musa minkum. Tha unë kam hise në Musën ma shumë se ju. Tha se a i ka thirë në atë që po thras unë. Edhe ju tha shokëve agjeran e këtë ditë. Edhe kështu që të dashkët e mi, e ditë është nesër. Është dita e 10, dita e 10 e mujt Muharrem, për që ata i met emnin Ashure, sepse është Hashere. Arabisht i thuhet numër 10, el Hashir, që dhe më thonë i 10, këtu të në dhe sa orë për atje 5.000 kilometra, i ka thonë Ashure. Edhe të dashkët e mi, ka koincidu kjo ditë me vrasjen e Husejnit, nipit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E u qu pastaj Rafidit edhe Shia, edhe kanë munu me përvetësu, me marë për veti, e ne të dashkët e mi, shumë shprejmi keqardhje për vrasjen e pa drejt të Husejnit radiallahu ta'ala anhu, i cili ka qenë nipi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, ato skena që keni mi po dhe i sheni ju, tu rej, e tu përej, e tu therë, e tu qpu, e tu bohu, ato nuk janë sahih, ato nuk ka të bëjnë me realitetin e islamisë, ato e më të kundër të natë që ka besu vetë Husejni, e Hasani, e Aliu, e Fatimia, e shokë të tjerë, e vetë pejgamberi sallallahu ta'ala alejhim e gjmëin, isha Allah Zoti me Gjennetul Firdaus, ata njerëz të bekum, qofshin ehli bejt, që na i nërojmë dhe i respektojmë jashtëzakonisht, edhe i dojmë jashtëzakonisht, mirë po na nuk i shenjë të rojmë. Na ndim të vorët të tyne nuk lypum, na ndim lypum vesh për i Zotit, na lypum ndimën vesh për Allahut, pse? Se Allahut në gjelën surën Zumer, ku shkaj të shpia në surën Zumer, ajeti numër 65, thëtë Allahut, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ. Ty, o Muhammed,
tu ka shpallë edhe atyne që ka qenë para teje, pejgamber. Le jahbetanne o le in e shrekte, nëse kimi bo shëgjë Zotit, le jahbetanne ameluk o le të kunnen min el khasiri. Dije se nëse i bën shëgjë Zotit, runa Zot me prej kurban për dikën tjetër përveç Zotit. Runa Zot me bota vaf dikën tjetër përveç në qabën e Zotit. Runa Zot në hajmali, runa Zot në sehiri, runa Zot sehirbazi, runa Zot hajmalegji dilin gji. Ti me i besu, pa jetë që s'pëdu me i besu, po pëdu një kafe me ta me pi, 14 dit nuk të pranohet namazit, i lutu, e falu, nuk e pranon Zotit. E ka, po të ndalum shirkun, nuk e pranon. Prandaj na nuk i lutum kujna pas Allah, na nuk i përullum kujna pas Allah. Vallaj shumë i dojna pejgamber të Allah. Vallaj shumë i du pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vallaj shumë i du shahida dhe dëshmorët të unë. Mirë po nuk i përullëm, se i përullëm vetëm Zotit Gjelle Gjelaluhu. Unë i përkullna vetëm Allahut. Unë lutna Allahut për ta. Unë ndëroj veprën e tyre. Unë respektoj heroizmin e tyre. Mirë po nuk bëj tavaf rreth varreve të tyre. Nuk përkullëm pranë varreve të tyre. Sepse kjo është kultura, besimi, imani im, me të cilën unë jam dinjitaz edhe jam krenar që i talë Zotit faqe parë. Ati i kofë shumë falë që një ditë para ti të gjithë kemi me dalë. Andaj pasni, nëse nuk e keni në gjinu sëtë, gjinone nesër edhe të djene. Sepse ka thë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, une si kur të arri vitën e ardhshëm, kisha me agjeru o një ditë para, o një ditë pas. Pra ndoj nëse nuk e keni agjeru sëtë, agjerane nesër edhe pas nesër. Lidhme, shtu në dile. Por nëse keni agjeru sëtë, agjeru edhe nesër. Se nesër është ashurja, e sëtë e ke agjeru, se të ka thonë pejgamberi ytë, sallallahu alaihi wasallam. Andaj, ne i përgjerohemi madhrisë të ti, edhe që është mbi të gjitha, është mirë me ditë, pse Allahu pas gjithë këtyre vuaj tjeve, këta pejgamberi të Allahut i pështaj, sepse këta kanë qenë besimtarë. Pse Allahu këtyre kriminalëve, këtyre diktatorëve, ja u thënë qafën, e i vrau, e i sakataj, e i shkatraj, e i të merraj, e i dënaj, dhe i boni hurë el alemin, sepse këta kanë qenë kundër të vërtetës. Nuk i krynë punë para madhnisë Allahut, as maqeneria ushtarake, e as diplomacia inteligence, sepse është Allahu, është në bitë gjitha ati ku shumë falë. E Zotin animoft, e qofshë faqe bardh, e rujtë Allahu që ndroni vlasën, mos u dorëzohuni, se jemi të jetu me pandemi, e jemi duke bashkë jetu me virus, që ndroni e pohuni të furë, të po që mdeken, vallahi kena me dek, inshallah me imani Arabi. Mos të po që mdeken, 100 koronavirusa, kena zot, lidhe lajmaj, a e ki parasysh, o shajs ka me talon, pasha Zotin, shajs ka me talon, me emrin e Zotin, mu rujt pa, në vazhdimësi, respekt veçantë vendimeve, mirë pa, jo si kur disa që ne kanë leqit të gjamia, e po tutën me orë, se gjëja që veç në gjami ka virusi, shumë po prejkna une shumë po prejkna, kofet pëllët, deti pëllët, qëtjeti pëllët, kur vjen të gjamia, kur vjen të bajrami, ja runo, ja nena, ja regull, në veç në gjami, po ka të të mu dhe i do është në cili vend publik, është me i poqë se gjamia. Po i vëlloj gjamia më shpa e poqë se ndërtesa qeverisë, se ndërtesa e presidencës, se ndërtesa parlamentarëve, se ndërtesa komunës, se ndërtesa qëfar dëllëj institucioni, publik, pa i nënqmu, pa i nënqmu, ata le të vinë të morën pëse më qysh është pastërtia, nuk koma pasër këto. Njerës të vinë të pasër, këto nuk vinë njerës të pa pasër. Këtu njerës të hynë njerës me abdes, edhe nëse dikush ka arru që s'ka morë abdes, qohët që ka në ndërën abdesin. Pra ndaj,
vëllezër të dashur, mos të atakojmë vendin më të bekuar që kalon Zoti tahte e dimi sema në kupollën e qiellit. Nuk ka vend më të bekuar se aty ku adhurohet Allahu, që janë shtëpiat e Zotit, xhamit e Allahut, aty ku shufal. Zoti inshallah e udhëzon udhëhecin tonë, e drejta e udhëzon mendjen ja kthjellën prej gjumit i qartë. Allahu dhul xhelal e luti që t'i ruaj mantil bardh. Allahu e luti që t'i ruaj të gjithë personelin e policisë, të ushtrisë tonë. Allahu e luti që t'a ruaj çdo plak e çdo plak të Kosovës, e të Shqipënisë, e kejtë shqiptarisë, e kejtë islamisë, ja Rabbi, e t'a ruaj Allahu çdo të ri e çdo të rej, çdo bij e çdo bija. Krejt t'i ruaj Allahu dhul xhelal, kejtë njerëzit tanë t'i ruaj e t'i mbroj. Ta ruaj Allahu ata që kujdesen për ne, ata që ruajnë për ne. Allahu dhul xhelal t'i ruaj vllazërit tonë, ata që në krizë, ata që kanë varfëni, ata që kanë smundje, kanë bela, e kanë kërcënime, e kanë mërzi, e kanë borxhe. Allahu t'i shliroj, Allahu t'i shëroj të smurit tanë, Allahu t'i udhëzoj të humburit tanë, Allahu t'i forcoj të udhëzuarit tanë, Allahu t'na bëj shkak që t'i pajtojmë popullin tonë, Allahu t'na bën të mundur që të bashkohemi dhe të ecë përpara ky popull, kjo shqiptari, kjo islami, le të harrojmë që mundu me ecë pas mundësi me ju kthy Allahu të dhul xhelal. Kur ma let, kur ma mirë nuk ka qenë se sa sot ta njohim të vërtetën, ta lexojmë Kur'anin, ta kuptojmë realitetin dhe thirrjen e Zotit. Për çka po thret Zoti, në çka po thret Zoti, ku po na thret Zoti. Prandaj ti kthehemi Allahut, sepse po ka hije ky popull. O vllazni mos ja harroni trojat e juaja. Trojat e juaja janë prej mollave të kuqe, e deri në çamërinë e Epil. Ato janë trojat tona. Aty është fol Shqipja, aty është kënu bismillahi, elhamdulillahi, është Tirazani Muhammedit alayhi salatu wassalam. Me qindra vjetra xhamia janë qëndruar kisha në manastire që na ka shkaktu çetnik Sabasov edhe grekët homogen. E këtu ju bëj thirrje sidomos gazetarisë dhe mediave, le të kenë kujdes e mos t'ja mojnë anën grekut në konflikt që kanë me Turkun. Marri që rrëfshin syt, se e di që ne ka nimu njëve Turqia, e di që ne ka nimu Amerika, e di që ne ka nimu Gjermania, e sa t'ja mojnë anën grekut, marrë i qofshin atyre gazetarve që flasin zjeter për Turqi, pa shumë të madhnin e Allahut, që ma ka dhënë shpirtin, ai që është bukë për mës, Zoti madhë nuk e dënë, edhe nuk e pranon, edhe për i hartës të historisë, Allahu i madhnum e largën. Zoti një mofë, vllau tonë ta e Erdoganit, Allahu e ruj, Allahu e shpëtof, Allahu i ndihmof, Allahu i alepsof, se unë halë dhe më dërë, prandaj të vërtetën, fuja mos u friga, do t'ju Zotit, mos ju të kujna, përveç Allahut, se një herë ti me tek, kile diq, pa që bardh, edhe diq si borë, e si besnik dhe fisnik, ndaj mëdhënisë Allahut, se para ti një dit, të gjithë kemi vetarë. A ko keqë këtë që? Hajë, jo, lutë në Zotit, se Zotit këmë në animuë, këmë në alicu, insha Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Wa usalli wa usallim ala khayri khalqillah, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك في العالمين حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك في العالمين حميد مجيد. Pa kulur zon, pa. Po ky vëllai besniku ma ka prunë një farilor që me mos bullice. Mba po të bëj pena me të zëtë, atë ku t'i knejnë homin, e të spidurë, po kanë mu qenë ventilat në me të Allahoj. E këmë dojtë zoni, pushi, Allahoj, unë animu isha Allah, dhul gjelat. Ju nuk jeni të vedishëm, ende sa shumë ju duhu dhe ju respektej. E lutëm për ju, halët e juja e të mija, mërzit e tua e të mija, gzimet e juja, vëllohi hisetari madhë me tuja. Zot e din, ati kofë shumë falë, i madhe Zot në bashkof në njëre arshë ti, kur do dalën para madhënisë Allahut, e
takohemi me dëshmor e vllazën ton, e cilët e në lënë, e në vra, e në plagu, e në varru, e nuk kanë jekë dorë, prej la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Mos u shqetësohuni, mos u dobësohuni, mos u tutni bre, mos u tutni. Qëndrani me namaz, qëndrani besnik adeteve të juja, qëndrani besnik identitetit juaj. Vëllazni, kultura e dreqit ka fillu me në largu kulturën e të parëve të. Prandaj qëndrani pura se Zoti komini mu. Haqe është ma në sabër se namin të Allahit e krim, insha Allahu e qofë që faqe ba. Thera i kametin o djo, Allah i rujt e falim dhe i shumë.